ç'ish ndodh në kampin e Fortores. Dhe më e bukur është se ata në Fortores sot dhe me vajtjen tjetër, me vajtjen e fundit, janë bashkuar gjithë ata që urrejnë identitetin kur kanë qenë në PD. Dhe do t'ia shikosh tymin shumë shpejt atij bashkimi që bëhet aty. Çfarë do thotë do t'ia shikojmë tymin? Do ke përplasje, do ke shere, nuk mund bë, nuk miqsojnë dot ata, janë karaktere dhe interesa ndryshme. Madje mund le të themi dhe bindje politike të ndryshme. Janë të pa, nuk mund të bashkëtojnë dot brenda një formacioni të qendrës së djathtë. Më parë, ndoshta këto i ka bashkuar autoriteti Berishës, po pa një autoritet t'il, ata t'i lësh të lirë, do shqyën njëri tjetrin. Dhe ndoshta, kjo mund t'jetë arsye që ata kanë shkuar aty. Kanë shkuar, kush do të mbijetoj dhe në fund, se nuk kanë shkuar për 2025-ën, kanë shkuar për 2029-ën. Janë futur në moçalin e Foltores, dhe me shpresën që kush do mbijetoj pasi Berisha të largohet politikisht, për arsye natyrore, apo për arsye të drejtësisë apo politike, ata të jenë aty dhe të marrin shumicën e Berishës. Mirë, pa jo shumicë që ka krijuar Berisha. Dhe jo detyrimisht kjo shumicë që ka krijuar Berisha do rrit, do të shkojë pas një arbrit Landit apo dikujt tjetër që do të zgjidhet nëse në krye të asaj të atij formacioni, sepse lidhjen e kanë pasur me totemin e tyre ata. Totemi i tyre është ai që del atje në katin e 8, që ta kuptojmë ç'është totemi. Totemi është Shenti. Do thënë këta i rinë aty poshtë. Perëndia. Perëndia e tyre. Është Saliu, nuk është as Gazi, as Flamuri, as Albana. Respekt për kolegët e mi në planin personal, por në planin politik, këto gjëra duhen thënë. Tani vim tek ajo që ju thatë se kemi me Ramën. Ne me Ramën kemi bërë denoncime. Ose ne me Ramën kemi, ne ndaj, që, duhet dhe, shiko, Partia Demokratike ka qenë pa kryetar, pa leadership. Ka qenë e që organizuar. Ai, gjusëm leadershipi që ishte Dje Bardhi, Engeleda Libej, u fokusuan për ruajtjen e grupit të unifikuar, grupit parlamentar, dhe strukturat e partisë i lanë në gjendje në rënje të lirë. Erdhën zgjedhjet lokale, qendrimi i tyre ishte që Partia Demokratike dilte pa kandidat dhe gati-gati unë mendoj sot, duke u nisur nga me një lloj deduksioni nga veprimet e fundit që kanë bërë, ata e kanë pasur e kanë bërë me paramendim. Atë e kanë lejuar atë situatë në Partinë Demokratike me paramendim që Partia Demokratike mos kishte forume të konsoliduara sepse donin ta çonin Partinë Demokratike me gjithë siglin e saj te Sali Berisha. Por në këto kushte Partia Demokratike edhe pse ka qenë në këto pozita të vështira, ka bërë një qendres shumë të fortë. Kemi parasysh faktin e inceneratorëve. Është bërë në kohën që Basha nuk ishte kryetar. Do të thënë komisioni parlamentar ka ushtruar veprimtarinë e vet. Dhe përfaqësuesi ta në parlament kanë bërë një punë shumë të madhe me denoncimin e inceneratorëve. Pavarësisht që ka vite që ka nisur denoncimin Basha, që kur ka qenë kryetari partisë. Dhe vim me radhë denoncimet të përditshme që bëjnë Partia Demokratike në konferencat e shtypit. Çfarë mund të bëjmë më shumë? Ndërkohë që në parlament nuk jep mundësinë se Foltoria ka 6 muaj të paktën që ka bllokuar. Kthehemi pak te plani juaj i veprimit për dhe denoncimet në SPAK, mos harrojmë.